Së do të flasim pak në minutat e fundit për Ilir Metën, i cili përsëri vazhdon dhe refuzon që të paraqitet për shembull në komisionin hetimor për shkarkimin e tij. Sjellja e zotit Meta pas zgjedhjeve, si e komenton lutfi aktiviteti presidencial, vallja që hodhi ditën që mbahej një prej mbledhjeve të komisionit ku u tha që përfundimisht të zoti Meta nuk do të shkonte, sikundër nuk shkoi as gjatë ditës së sotme. Do të pas zgjedhjeve është në detyrën e presidentit të Republikës në një farë mënyrë, po do të thënë pozicioni i zotit Meta ka lëvizur, do të thënë ka qenë një parashikim që do të thënë parashikimi i zotit Majko që thoshte ky do të jetë presidenti më i mirë që ka Shqipëria, për shkak të përvojës tij të gjatë, për shkak të përvojës ekzekutive dhe legjislative, do të thënë një njerëz që ka qenë deputet shumë i ri, sekretar shteti, zëvendësministër, ministër, kryetar parlamenti, president, kryeministër, zëvendëskryeministër. Edhe zoti Majko, duke pas parasysh gjithë këtë CV të pasur, mendonte që Ilir Meta do të ishte presidenti më i mirë. Dhe në fakt ai e luajti rolin e presidentit, por e luajti kur ishte kryetar kuvendi. Dhe rrëshqitja nga ky rol ka ndodhur paralelisht me dalje nga shinat e të opozitës nga parlamenti, do të thënë të janar shkurtit të 2019-s. Dhe pa veten e tij si njëri që duhet balanconte pushtetin gjithnjë në rritje të kryeministrit. Njëra anë, ana dytë, do të thënë përplasja e madhe me majorancën për zgjedhjet lokale dhe sigurisht edhe retorika tetë të agresive gjatë fushatës elektorale. Dhe është kritikë qartë që majoranca tashmë kërkon që politikisht të bëjë një ndarje me presidentin dhe do ta çojë deri në fund këtë historinë e sotme të raportit që domethënë dyshoj që e kanë lexuar edhe vetë anëtarët e komisionit, nuk e di se si kush mund ta ketë shkruar se si mund të jetë arsyetuar. Kjo ka krejt pa rëndësi, por majoranca thjesht synon që ta lërë këtë dosje në Gjykatën Kushtetuese, ta heqë nga vetvetja dhe të ketë një lloj distancimi. Në çështja është në këtë një vit që ka mbetur, domethënë çfarë do të kemi? Do të kemi një aktivizim të pazakontë të Gjykatës Kushtetuese? Shanset janë të pakta. Kishim një deklarim të Gjykatës Kushtetuese, pikërisht pati një deklaratë publike të saj që na besoni, është detyrë e të gjithëve që çdo vendim i saj të respektohet dhe të zbatohet. Pse u angazhua Gjykata Kushtetuese në këtë deklaratë e cila u mbështetet edhe nga ambasadori amerikane? E ka një sër vendimesh të Gjykatës Kushtetuese dhe këtu në këtë vend ndodhet paradoksi, do të thënë që ajo që është e paimagjinueshme të kthehet në të bëhet e pashmangshme. Do të thënë vendimet e gjykatës mund të diskutosh në kuptimin e retorikës, por janë përfundimtare dhe janë të zbatueshme. Mund të ketë këtë shoh më shumë të lidhur me çështje të tjera sesa vetëm me çështjen e presidentit. Dhe çështja e presidentit ka të bëjë çfarë do të bëjë gjatë këtij viti. Do të thënë praktikisht ka mbetur vetëm një vit nga përfundimi i mandatit presidencial. Në korrikt. Në këtë kohë jemi në fillim të garës për presidentin e ri. Do të thënë cili do të jetë sjellja, le të themi, formale kushtetuese ndaj majorancës së re të kësaj. A do të kemi ne dy skenarë, do të thënë një skenar është cili do të jetë ky vit në marrëdhëniet me shumicën e re, skenari tjetër do të ketë një aktivizim të shpejtë dhe agresiv të Gjykatës Kushtetuese deri në shtator. Afrim? Unë për qënë krejt i shkurt në këtë pikë, mendoj që nisme parlamentit është absurde dhe asë një profesionist me integritet nuk do pranon dhe tishe komision një rastil, një përdorim absurd dhe një lezim kushetu dhe se asë në zënë si klasës parë, po themi nuk lejohet të interpretojnë në mirë tjo. Së dyti, mendoj që presidenti nuk e meriton të ishte në të post, ka shkelur çdo lloj vjet kuqe dhe së treti, një nga treguesit e shkeljes është edhe një lloj fushatë denigruese që kanë nisur ndaj individëve publik që kanë mendime të ndryshme nga ai. Dhe kjo është ndoshta unë personalisht shokotat më të ulta të moralitetit, të tensionit dhe ky është dëmi më i madh që ka sjellë Shqipërisë. Nuk është dëmi që po sulmohet njëri u zon dy se do pajtohen përsëri siç janë pajtuar gjithmonë. Dhe kjo mendoj dhe nuk dua ta komentoj më se nuk meriton më shumë koment. Kurse në lidhje me Gjykatën Kushtetuese, ka disa detaje të vogla që janë shqetësuese. Për shembull, ne kemi pas sot kemi pas zhvillim të ri. Shoqata bashkive ka adresuar në Gjykatën Kushtetuese legitimitetin e zgjedhjeve lokale dhe kryetarët e të majtës në bashki të caktuara kanë marrë një nismë çuditshme, kanë mbledhur sot
kryetarët e bashkive janë mbledhur bashkë dhe kanë vendosur të kërkojnë drejtuesit në mënyrë që të zgjedhin dikë dhe të shkojnë në Gjykatë Kushtetuese për ta tërheqë padinë. Tani skenat e tilla, kaq padenja, kaq fyse për çdo logjik, domthonë është krejt absurd, është e papranueshme. Është domthonë është edhe pa nevojshme, sepse humbet seriozitetin e gjithçka. Ka ndodhur sot. Ka ndodhur dhe mos gaboj kryetari i bashkisë Shkodrës ka shpërndar një deklaratë, un pa dha informacion para për para dhe është absurd e krejtë si kur ne kemi pranuar këtu që ka dy shoqata, një është krijuar nga majta, një është krijuar nga djatha. Sot kryetarët e majt janë mbledhur dhe kanë shkarkuar kryetarin e djathtë. Don një qesharak në emër të pushtetit vendor. Nëse kjo është vizë zyrtare dhe nëse vërtet ky akt përfundon gjykatën kryesore me tërheqjen e padisë në ndryshimin e pozicionit, atëherë them drejtën, ky vend domthonë ka arritur një pikë ku anë ka prekur fundin, s'po them një shpreh kulturuar, domthonë ka prekur fundin dhe kur prek fundin nuk ka rëndësi kush është as president, as kryeministër, as kryetar gjykatë kryesore, por rëndësi ka a kanë këtë vend njerëz që duan këtë vend, që kanë një kurajë, kanë një qytetari, kanë një sens përgjegjësie që mund ta shpëtojnë nga këta njerëz që unë përmend. Pra po thoni që me këtë lëvizje ne mund të synohet që të mos kemi një shpreh të gjykatës kushtetuese për vlefshmërinë e 2019-s. Nëse akti sot përfundon në gjykatën kryesore në tërheqje të palës që ka për padinë, mbyllet automatikisht çështja. Ka një gjë tjetër, domethënë në çështje të tilla të rëndësishme që kanë që nuk janë të rëndësishme, por janë dhe urgjente, tregon dhe integriteti i trupit së re të gjykatës kushtetuese. Se në qoftë se vetë vendimin e lënë në 2023-shin, kur kanë arritur zgjedhjet lokale të tjera të rradhës, nuk ka asnjë lloj vlere. Domethënë, edhe shpejtësia ka të bëjë. Ka problem, Lulia. Domethënë, më shumë për qen. Unë e para jam në presion të madh. Dhe praktikisht edhe ndërkombëtar, që është e vërteta. Se dallohet që është ndërkombëtar. E dyta, vendimi duhet merret me 5 vota. Do thotë mund të ndodh rreziku kryesor i çështjeve të tilla është që kalon dhe merr vendimin me 4 vota. Po merr me 4 vota çështja bie për procedurë dhe është duket. Kështu që unë më shumë preferoj ti marrin vendimet me 5 vota, pro apo kundër, të sa ti rrezon gjërat për procedurë, se ne humbim shansin për pas interpretim dhe bas kushtetuese për rastin në tarmë. Dhe janë janë disa çështje jo vetëm kjo që janë. Ka një çështje, domethënë, që është çështja e kohës. Domethënë çfarë vlere ka dhe në qëse të vinë zgjedhjet e tjera lokale, ti të shpresh për zgjedhjet lokale që mbaroj mandatin. Zero. Një ta gjendoli me vendimin për dosjet e zgjedhjeve 2017, pra vendimin u marë pas 2 vjetje e ca, sa u marë, dhe... Ato endër s'kanë baru. Dhe, dhe më thonë, u dënuan sa komisionerë që njëri për tyre ishte njëta koma. Drejtësia duhet t'japi, drejtësia vonuar nuk është drejtësi, dhe më thonë, në këtë pikpamje, Gjykata Kushtetuese ka shansin për të treguar që është ndryshe. Ne patëm një periudhë kur s'kishim Gjykatë Kushtetuese. Dhe thamë të gjithë, tani kemi një Gjykatë Kushtetuese së paku dhe formalisht aktet e qeverisë, e ekzekutivit, do të kenë një mundësi vlerësimi dhe gjukimi përsa i përket e respektimit të kushtetutës. Që nga ka pikpamje, deklarata ishte, si të thuesh, për të thënë që shiko ne jemi këtu tani edhe do bëjmë punën tonë, por nuk mjafton kaq. Nuk mjafton kaq sepse njerëzit kanë shumë pritshmëri nga Gjykata Kushtetuese, palët kanë shumë pritshmëri nga Gjykata Kushtetuese. Nuk është çështja se si do veprojë gjykata për sa i përket çështjes së presidentit. Unë shikoj çështjen e presidentit apo komisionin si diçka jo shumë të rëndësishme për momentin. Okej, okay, Partia Socialiste do të vendosë Ilir Metës një njollë përfundimtare politike, sepse i kanë ngelur pak tani nga mandati i presidentit, por është në vazhdim asaj lufte që Rama dhe Partia Socialiste bëjnë gjatë gjithë fushatës kundër LSI-s dhe zotit Meta. Sa dihet tashmë ajo lidhje. Kështu që nuk e shikoj rolin e Gjykatës Kryesore përcaktuese vetëm për çështjen e presidentit. E shikoj për gjitha çështjet e tjera që qëndrojnë pezull aty, përfshi edhe zgjedhjet lokale të 2019-s, apo situata të tjera që kanë të bëjnë me çështjet e teatrit kombëtar, çështjet e hersit në listat e zgjedhjeve. Kanë ato privilegje dhe paguhen edhe për dru presionin. Edhe për trajtuar çështjet vështira, se është kosto e madhe për shqiptarët, po jeni aty që të mos intimidoheni. Jo, janë aty për ta përballuar këtë gjë.